Unë jam flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern, Zvicër dhe japim sim online në matematik. E kem ditën e sot është dita e ajte, 20 maj 2021. Si çdo herë e gjeni poshtë në përshkrim e gjeni të thot informata shtesë në lidhje me temën aktuale. Mirë, deri tani kemi pas scenariot nga A deri E, ndërsa ndryshimi është ky, me çdo scenario ja kemi shtuar një person të arsimuar, do thotë, profesionalisht. Dhe kemi pas se ky aftësimi profesional ka ngrit pagën e atyre personave, por gjithashtu mesatarin tonë, Ja këtu poshtë kemi një do të thotë një shumë prej 4160. Do të thotë në atë fshat po derdhen paga në lartësinë 4160 apo në total në shumë 4160. Dhe tani, do të thotë po ja shtojmë këtu dhe një person, do të thotë 50% të fshatit po, 50% të fshatit janë me një pagë nga mbi 600, do të thotë tani, edhe ky person i 6 këtu në po e thrasim këtë scenarion F, scenario F, edhe ky person i 6 do merr një pagë prej sa? E shkruam 640, 640 kuptohet se na sa ke më herët. Po shkon, do të paga e personit të 6, i barra zi 6, nga 280, po ngritet në 640. Sa është tu kjo pag? Nga 20, 360, do të ta, plus 360 i kem këtu. Nga pas një vitja po 2. Sëpse e person ka vendosë gjithashtu, e ka pa ata tjerë, ja këta po mësojnë dhe po fitojnë një pagë më të mirë, jetojnë më mirë, kanë parë për veten, për familjen, për dëshirat e tyre, për pushime, për këtë, për atë. Nuk kam nevojë tani me përmend se çka mundesh më bëu me të parë, por do të thotë po fitojnë më shumë. Kuptohet se kjo direkt këtu poshtë do të thotë ngrit shumën nga 4160, 4160 plus këto 360, sepse në atë fshat po paguhet një person 360 më shumë. Do të thotë, ne mund të direkt më nxjerr këtu, 4460, 4520 apo jo. Na 660 janë 120. Tani, 120. Dhe të 4100 plus 300, 4400 plus këto, 4520, dhe të vlera e re dhe jetë këto 4520. Dhe këtë tani e ndojmë për 10 personet, dhe të paga mesatare e re dhe jetë 452. Dhe të shkum tani direkt, por këtë dim vetëm sepse e njojmë atë shumën e mëhershme nga 4160. Për tjetër qysh nuk ishim dalë këtu direkt ke 452-shi. A nëse kem një detyrë të tilla, do thonë në realitet e ke, si shembull, ai ke vetë paga dhe tani një personi po ja ndryshon atë pagë, ne ke një kompani me 10 persona, si shembull, po ndryshon paga e një personi, dhe pyetja jote tani është mesatarisht, çka di unë, si shembull publikoni se çfarë paga paguni mesatarisht. Dhe tani, do të thotë në këtë mënyrë shkojmë direkt aty të ndryshojmë shumën, për sa për rritjen e pagës. Sa ke 360 më duket. Dhe, ja shtojmë atë ndryshim shumës dhe pastaj e pjestojmë për 10. Për tjetër qysh shkojmë si zakonisht. E shkruajmë formulën, hapi parë e shkruajmë formulën.
Ja, du thot shumën e të gjitha elementeve xi, a? Cilat elemente x i barra zë një deri te ku te tri elementet e para, 4, 5, këtë rast 10 elementet, ha? Ja, do të thotë deri te eni, enin po e vendosim që është 10, ha? Ana mund ne mund të nxjerrim dhe mesatarën e vetëm 5 personave të parë. Ja, kjo është, ha? Do të shumë të gjithë të gjitha pagave pjestuar për ata 10 persona, ha? 4520 është shuma e të gjitha pagave pjestuar për 10 personat këtu, ha? 10. Ja, dhe në këtë mënyrë ne kemi kalkulu mesatarin. Dhe kemi këtu 1 pjestu për 10. Ja, x1 plus x2 plus x3 plus x4 plus x5 plus x6 plus x7 plus x8, plus x9, plus x10, ha? Që i bjen 1 pjestu për 10, 230 plus 250, ha? Këto vlera këtu në altë, jem duke i marrë tani. Plus 320, plus 340, plus 270, plus, ha? Plus 640, plus 620, plus 600, plus 650, plus 600, i fut në kalkulator, apo i kalkulon në kështu, dhe kjo rezulton e 4520. Na e kam futur në programin aty, ku në kalkuloj këtë gjera. Dhe dalim ke një rezultat prej 400, dhe të, në fshatin ton, apo në një fshat diku, a, në bot. Këto janë 10 persona këtu, të cilat a, e marrin këto paga, dhe pyetja është, sa është mesatarja e pagave, sa është mesatarja e pagës e cila paguhet në atë fshat? Dhe përgjigje është a, 452. Mirë.